Një 15 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd pas incidentit të regjistruar gjatë fushatës së kreut të Partisë Socialiste Edi Rama në një sim bashkiake numër 5. Ngjarja ka ndodhur të martën pasdite pranë qendrës Kristal, ku mbështetësit e Partisë Socialiste janë përplasur me militantë Televizia Socialiste për Integrim. Mbështetësit e PS-s po i drejtoheshin qendrës ku do të mbahej takimi për prezantimin e projektit të Tiranës së të ardhmes, ndërkohë që dytërim me flamurin të LSI-s në duar kanë lëshuar thirrje kundër Partisë Socialiste dhe kaq kanë mjaftuar që dy palët të konfliktohen. 15 vjeçari me inicialet HD është goditur disa herë me thikë dhe gjendja e tij shëndetësore mësohet se është mjaft e rëndë. Deputetja e Partisë Socialiste Englantina Gjermeni, ndërsa vizitoi të plagosurin në spitalin ushtarak, bëri thirrje për një fushatë të qetë dhe pa incidente, ndërkohë që i cilësoi si të qëllimshme veprime të tilla të ndërmarra nga forcat të caktuara politike. Është ideal 15 vjeçar i cili po mbante një flamur të Partisë Socialiste dhe është qelluar 4 herë në mushkëri dhe mjekët dyshojnë se mund të ketë prekur dhe zemra. Bëri thirrje për një fushatë elektorale, të qetë, qytetare, vërtet sipas standardeve europiane. Edhe më herët, fill pas incidentit, Gjermeni kërkoi mbajtjen e një fushate zgjedhore të qetë dhe pa dhunë. Ky është i disati incidenti regjistruar vetëm brenda pak ditëve që nga nisja e fushatës zgjedhore.